A po munim ja dalit, ha? Po e po munim, po munim. Munim ka pak shtu. A e ka në ushtri, më kanë Po, treguar? në ushtri, po. Nuk që ke. Po, nuk që kem. A je kënaqur me trajtimin që i bëhet një ushtari sot? Po, Ishte valla, një ushtari që ka dhënë kontribut. Nuk është, nuk është. Nuk është i Nuk duhur. tamam, nuk është. E 200 euro Po. është problem, po shyqyr Zotit ja dalim, ja dalim. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Brez, komuna e Dragashit. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojna pe hapëm derën për ta, pe shohim qysh e kanë gjendjen. Po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që s'kemi me harru. E nuk po hupëm kohë, po shkojna me njëherë. Edhe më falni për syzet. Përshëndetje. Përshëndetje. Si, Që mirë. a je mirë? Mirë, a. Qa po ban? Që mirë. Si po kalani? Mirë. Kena dalë me vizitu pak. Oni. Qysh e ki emnin? Jeton Kryziu. Jeton Kryeziu. Po. Sa anëtarë në jetën? Jemi 6 anëtar. 6 anëtarë. Sa vjeç je? Unë jem 57. 57. Po. Do me thonë gruan edhe 4 fëmija. Po, e 4 fëmijë. Çfarë moshe kanë fëmija jetën? Po, një vjeç, 3 edhe 3 vjeç. 1 vjeç e 3 vjeç. Po. Apo? Ma i madhi 3 vjet. Po, më i madh 3 vjet. Okej, Do qysh më po thonë, jeton? djalit i kom. Po. Qysh po jeton jetën? Mirë, mirë njëri, se mi keq. A? Se mi keq, jo. Se një keq. A e ka në ushtri, më kanë Po, treguar. në ushtri, po. Nuk që ke. Po, nuk që kem, po. Zoti të shpërblej për Amin, kontributin. Tash apo merr ato Po, po, rrugën e e marrim veteranit. ka 205 euro i marrim. Apo munim ja dalit, ha? Po, e po munim, po munim. Munim ka pak shtu, po, se jem edhe roje posh. Aha. Jem këtu te zyrtaria ve bizhuri. Okej. Edhe që tu jem, punojmë shtu ka pak. Po mirë, se mi keq, jo. Po. Fëmija qysh janë me shëndet. Mirë, mirë janë mirë. A është njoni për ty në smut? Po, djali është pak, Djali. jemi me terapi shtu ka pak. Aha, apo janë shtaj terapiat? Po i valla, te 150 euro në bëhet. 150. Po. Terapi mujore, a? Po mujore. Mhm. Cilën brigadë e koni tan? Në konë 128. 128. Po, Edhe një herë faleminderit për kontributin që ke dhënë. faleminderit, A faleminderit. je kënaqur qysh ka ecë shteti prej atëherë? Valla, problem. Qysh trajtoni tash si me këto- ushtar? Me këto shtet do problem shumë valla. Shumë jo gjinë, na nuk jemi nuk jemi lazëm, domethënë, me na dhon ushtria, domethënë para. Aha, po. E mo është pak realiteti me na me na bëhet tamam se neve veç po na çojnë të poshtë, nuk po na ngrejnë për pjetë. Që ti po shohësh na për burgje, na për sande që pi marrin policë, po panajnë edhe thuje se është keq. A je kënaqur me trajtimin që i bëhet një ushtari sot? Po, Ishte valla, një ushtari që ka dhënë kontribut. Nuk është, nuk është. Nuk është i Nuk duhur. tamam, nuk është. E 200 euro Po. është problem, po shyqyr Zotit ja dalim, ja dalim, punojmë kështu. Nuk rrim. Po, sa vjeç e kanë luftë? 20 e? Unë jo, 31. A 31 ke pas. 31 po. E, Zoti shpërbleft. Amin, faleminderit. Këtu në shtëpi qysh e keni gjendjen? Mirë, mirë e kemi gjendjen, mirë, mirë. Apo bëhet ftavdimi ta Valla ftohet, kush e ka bërë këtë shtëpi? to më ka bon i që me thonë, është një kadundar, Aha. po jeton në Prizren ai, ko, që 20, ma marrë që 20 vjetë. A mas luftës ta pasa maru. Këto mas luftës, 2015, që 2016. A në Zoti e shpërbleft. Gjendjen mena apo mena e keni Jo, këto? mirë, mirë kam gjendjen, Të jo. gjonat elementare e keni këto, Po, po, i makinën kemi. për të isha këto. Po, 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 i kemi, i kemi. E, mirë. Kështu apo deri me ta çel derën ajo kush. Jo, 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 po se vizitu, më jo. nevojshëm. Punoj kështu valla, punoj privat kështu, nuk rri, e, punoj. Ku jem punoj, po ku s'ka, Po, a pe keni vështirë me i përballu këto tash edhe terapia të djalit e? valla, problem shumë. Problem. Problem. A, Problem se 150 euro na bëhen veç për 15 ditë. po, që ata. Veç një terapi që e bëjmë 15 ditë na bëhen. Mhm. 150 euro, veç na bëhen që ajo 15 ditë. Unë ku mos ne edhe muaj tjetër, Po. se na duhet më bën këto faktikisht deri në 4 vjet e gjysmë penjës. Mhm. E çka ka djali, është me sindroma? Po jo, nuk o me sindrom, na Ajo? ka le pak para kohe ky. Okej. Edhe që është i bën operacion dy herë. Mhm. Është prozor trash, Sa i ka një vjet a tri? jo 3. Tri vjet. Po mirë është, unë me gjendje është mirë, Po. po ala nuk ec, domethënë ala nuk e ka atë gjendjen me ec. Me shok apo takohesh një herë, shok luftës. Jo, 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 a? jo, s'ka shok luftës më. Jo, a? Ka nesër këtë luftës më. A, Jo, jo. e, zoti një muft. Po mirë jemi kështu njeri, nuk jemi keq. A, ne, ne, zoti një muft. A mund që ta me na e qelë? Jetan? Qëto e keni 300 euro, jam Faleminderit. prej mërgimtarëve. Faleminderit, Zoti shpërbleft. Amin, edhe gjana arsimore e kena atime blerë. jo shton bereqeti Amin, amin. me këta sanat. Amin. Faleminderit shumë respekt. Falenderojmë edhe publikisht që ka dhënë kontribut në luftë. Ju rroftë Zoti. Amin. Faleminderit. Na jep një numër telefoni, po, le ta kenë njerëz. 044 474 804. Okej. Na më të qafën një herë. Faleminderit. Ditën e mirë. Faleminderit. Zoti ju rroftë. Hin pak kallzoja gjendjen qysh është mrena. Veç që kjo maqina nuk punon, domethënë kjo e lamjes është pak me defekt, po kjo mirë është. Domethënë gjendja është e mirë, domethënë kështu, nuk o keq. Kjo është për qatë çunin që folëm. Është pak një tropo, i kom do, po jo nuk janë, domethënë krejt.